kush është Feris Bardhi i cili u vra sot në Durrës. Disa persona e thirën e emër Feris Bardhin tek banesa e tij, desa po ai doli te dera e ekzekutuan me breshëri Kalashnikovi. Mësohet se ishin më shumë se dy autorë që morën pjesë në këtë atentat pranë kryqit të kuq në Durrës dhe shumë pranë stadiumit të qytetit. Bardhi ka marrë më shumë se 4 plumba në trup dhe me njëherë u transportua drejt spitalit të Durrësit. Ai ndroi jetë në sallën e operacionit dhe nuk i mbijetoi dot plagëve të mëdha. Feris Bardhi është një emër i njohur për policinë. Në vitin 2012, Feris Bardhi është arrestuar nga policia italiane në Ascoli sepse së bashku me shqiptarin tjetër, Arif Qelia u kapën me 700 kg kokainë të pastër dhe u akuzuan për trafik ndërkombëtar të kokainës, duke u cilësuar nga policia italiane si kurier të drogës. Kjo është dhe pista kryesore e hetimeve ku është përqendruar policia, konfliktet e drogës. Feris Bardhi kishte dy fëmijë dhe më shumë jetonte jashtë Shqipërisë. Policia po heton konfliktet që ai kishte për drogën në Itali. Autorët janë larguar pa lënë asnjë gjurmë në vendin e ngjarjes dhe policia nuk ka arrestuar ende asnjë person, pavarësisht se vrasja ndodhi në mes të qytetit.